Për shëndetit të zhjithve, mirë se vini në tutorialin e tëtë nga mësimin në shqip. Së do të flasim bëj një kontrol tjetër të të i cili është switch-e. Kemi shikuar më parë se qëfar është një if-else dhe cili është përdërimi i ti. Gjithashtu o le switch-control është e njët me logjiken e if-else, por tani këj funksionën ma në të kejzeve. Ne do të marrin një shemblë, Dhe të deklarojmë në fillim një integer Dhe është shtë barabartë me x Dhe të marim nga përdërusi Ja, tani kemi marë të dhenë integer E cila kemi rrujtër në variablin x Për të testuar këtë variabel Ne shkruem switch Hapim dhe mbyllin klap një si tek ifi Dhe vendosim emrin e variablit Gjithashtu kryojmë bloku në switchit Tani tek ifi Në pozicionin lartë këtu vendosë kushtin, të kë switchi nuk ndoll e njëjtë asgjë. Të tek, koka switchit vendosim variablin të cilin ne duham të krymë vlerësimin ose testimin në bita. Dhe fillon, case. Case po thëmë në qoftë se x-i mërë vlerën një. Ose po thëmë më njërë mërë vlerën 5, du, po marim një shembol për sëri me notat. Pes, vendosim 2 pika, jo pikpresin si që kemi vendosin në rastet e tira gjithmonë kur kemi case vendosim 2 pika tani këtu qëfar dë bëjmë, printojmë printojmë një mesaj ju keni notën 5 pas taj vendosim break dhe shërëm tani se qëfar se qëfar janë me konkretisht këto për të vindosim dhe një case tjetër case 6 të shkrem një konstruktin e programit dhe pas taj do të servim me në detaje tani, këtu do testojmë variablin x të dhenka për dërgjusje dhe do i themi në qoftë se variabli x është 5, bëj këtë gjenë këtu. Që në këtë rast nuk është të gjenë tjetër, vetëm printën mesajin. Pjesa në qoftë se do të qëjmë blok, për këtë qëjtë case që do ekzekutohet në qoftë se x është 5, është e gjithë kodi që ndollet brenda case-it dhe break. Gjithë kur përfundojmë një case, Gjithmonë, ka rase të tilla do shikojmë pak më vonë që nuk është e nevojshme, por nëse do mbyllim kejin, pra duhet të vendosim break në fund. Pse? Sepse nëse ose nuk vendosim break, ai shikon x-ja është 5 po ekzekuton pjesën e kodit. Nëse ose nuk do kishte break, nuk do dilte fare nga switchi, të shkonte në pozicionin e fundit, por do fillonte me testimin e kezit të dytë, e kështu të tretë dhe me radhë. Pra është mirë ta mbyllim case në këtë moment. Në momentin që vendosim break del jashtë switch fare. Në që nuk plëtsohet kejzi që x -i është i barabart me 5, kalën automatikisht të kejzi 2 që është 6 dhe printën mesajin ju keni marrë në utën gjasht, për sëri është break, që në që x është 6 të dalim nga switchi, pasi kemi printuar mesajin. Në që nuk plëtsohet as nga këto kushtet, unë vendosa vetëm për dy nota, default dhëtë thot Të gjitha tjerat, me pak fjalësh ekuivalente me else kur përdornim if else dhe printoj mesazhin ju keni vendosur notën gabim dhe përsëri bën break. Tani po të ekzekutojm programin, të vendosim një notë, po të vendosim notën 5, dhe ja shikoj thotë ju keni marr notën 5. Pse? Sepse në momentin që hynë 5a, ka lënë tek switch control. dhe shikon x-ja është 5, pra në rastin kur x-ja është 5, bejk të, konsolë right line, ju keni marë notën 5, brejk dilë fare nga switchi. Tani, në që ose ne nuk do kishim vendosur 5, po them, po do kishim vendosur 6, në momentin e parë, case 5, thot x-ja është 5, jo, nuk është 5, automatikisht kalën direkt të kejzi pasardhës, nuk i shikon fare këtë as console right line, as break, nuk i shikon fare kalon direkt të kejzi pasardhës. Kejz, a është shë po, në që ofës e shë gjasht, ekzekutën me njëherë këtë rjeshtin këto dhe bën break dhe nga cikli switch. Në që ne vendosim një vler tjetër të qfarë doshme, po them nëndë, tani thot ju keni vendosur notën nga bimë. Pse ju keni vendosur notën nga bimë? Shikon, x-i që si kemi futur të x-wiqi, që si në këtë rast është vlera 9, a është të barabart me 5, jo e kalën fare këtë case, kalën të kejzë i 2, x-i është të barabart me 6, jo kalën. Tani, për gjitha vlerat e tjera, thamë përfshin të këtë defaulti, dhe shkon direkt të këtë defaulti. Printën mesajnë ju këni vendosër notën nga bim dhe bën break del, del fare nga cikli. Dutë kemi parasyshur që kemi shkojtër vetëm për dy nota. Munda kishim përsëritur të njëtën gjënë ma di mund të marrin copy paste këtë, Ta vendosim, du të kemi kujdes e ku du të vendosim pozicionin, gjithë mund du të vendosim pas break, këtu mund të bejmë paste, tani case 7 po thëm, ju keni marrë notën 7, kështë logika dhe me thënë, se si funksionin një switch, tani unë po bejmë të njëtën logikë programi, pra që ne të vendosim një notë, Por tani nuk dëshfasim se çfarë note të kemi marrë, por dëshfasim, po them nga nota 5 tek nota 6 kemi marrë notë dobët, nga 7 tek 8 ose tek 9 mund të kemi marrë notë mesatare dhe pastaj notë të mirë. Si e bëjmë këtë? I bie se të vendosim case 5, ju keni marrë notë dobët, case 6 keni marrë notë dobët. Kjo nuk është edhe shumë efektive. Në fakt, nuk është mirë sepse programi do bëhet shumë i mbi ngarkuar përveç kësaj kemi raste të tjera që ne kemi 1000 vlera, do shkruajmë 1000 kejse, nuk është e rekomanduar. Për rastin konkret mund të bëjmë këtë gjë. Fshijm fare këtë. Është në thojza një trik i vogël që si mund të bëjmë, fshijm fare. Fshijm edhe këtë tjetrën. Dhe tek rasti shtar shkruajmë ju keni marr not mesatare. E fshim fare këtë, se s'na duhet gjë, dhe bëjmë kejs, 8, që është të rralës, dhe printoj një mesaj, për them, ju kënë, can... me falni dhe vendosim në not, ose me mjërë që ta regulojmë programin mesak të përfshim 7 dhe 8 dhe në një case të vendosim ju kënë i marë në not, të dobet në këtë pozicion. Tani, të krasit tjetër do vendosim ju keni marë not mesatare satare dhe ngellet case nënd të vendosim break to që mos të harrojnë case nënd dhe case dhjet do shfasim dhe një mesaj ju keni marr not shumë të mirë po them. Break dhe default që çesh në fund ju keni dhën notën e gabuar. Dhe vendosim përsëri break. Tani çfarë kemi bër? Kemi thënë në qoftë se x-i është ose 5 ose 6 Ekzekuto pjesën e kodit Deri sa të arrihet break Në momentin që arrihet break Dil nga switchi Pra nëse është 5 edhe 6 me pak fjalë ju keni marrë notë dobet Ndryshe Nëse është 7 Ose 8 Printo mesajin ju keni marrë Notë mesatare Break dil nga switchi Ndryshe nëse është 9 Ose 10 Ju keni marrë notë shumë të më dhe, dhe bëj break E mija kësaj është në qofë se ne duhem të përpëshim 2-3 vlera, mund të shkojmë dë më thënë kejset me rralë pa vendosur break brenda tyre. Dhe në fund, ju keni dhe notën e gabuar në qofë se është ndryshin nga kjo. Po ta ekzekutojmë tani, të shikojmë, po them të vendosim notën 7, ju keni marë notë mesatare. Pse kontrolën 2 kejset e para nuk plëtsot, kalën të kejsi 7, dhe automatikisht do e ekzekutoj konsolë write line ju keni marrë në mesatare dhe në momentin që arrihet break. Kjo është logika e switchit në qëse dhe përfshim disa case një herësh. Kjo ishte pra dhe pjesa e përgaditur në bi switch control, mirë të kofshim në tutorialin e radhës.